Presim telefonat, alo, përshëndetje. Vetëm mos u zini tani. Mirëmëngjes. Jam i dënuar nga Burgu i Rrokozhinës. Si? Jam i dënuar. Po. Flas, telefonoj nga Burgu i Rrokozhinës. Po. Dua të bëj një kështu publik të dëgjon për Ministrinë e Drejtësisë dhe Drejtorinë Përgjithshme të Burgjave. Kemi një problem këtu me stafin e institucionit, si me drejtorin e Burgut Rrokozhinë, me stafin juridik. Un kam një problemin tim, kam për një bashkim dënimesh me një fjalë para një muaji gjysmë në gjukatën e Elbasanit. Po. Edhe stafi juridik më ka çuar një 4 muaje 20 ditë burg më shumë në gjukatë për bashkim dënimesh. Përfundimisht me një fjalë kam kërkuar këtu sqarim me juristin, me drejtorin, me këta, kam bërë disa kërkesa, nuk më sarrat. Po kush e ka marrë këtë vendim? Vendimin ne ka dhënë gjukata, po gjukata gjithmonë në bazë të dinamikës që kanë çuar institucionin, me një fjalë. Po ju kishit avokat për këtë rast? Jo, nuk kam patur avokat. Dhe kam kërkuar me fjalë të juristit që keni çuar një dinamikë të gabuar që më dhën një vendim më shumë burg, me fjalë. Më ka çuar 4 muaj më shumë burg, por nuk gjetën një rrugëzgjidhje këtu. Pasi da disa kërkesave që i bëj drejtorit, stafit juridik, arsyen. Dhe që do thotë kur mbaron dënimi juaj sipas vendimit të ri gjykatës? Un kam dhe një vit, me një fjalë, kam dhe një vit burg, ata më kanë. I bie një vit e 4 muaj gjysmë. Më ka çuar dhe një, më ka shtuar dhe 6 muaj burg. Kupton se 6 apo 4? Me një fjalë, më çuan 4 muaj 22 ditë më shumë këta. E kuptova. Pra ju doni të dini procedurën dhe mënyrën se si është bërë? Jo, procedurën e di unë që kam bërë një ngatërrim këta, po problemi është se unë nuk gji dot me një fjalë një komunikim me drejtorin, me stafin juridik, e kupton, kam një muaj e gjysmë, bëj kërkesa drejtorit, institucionit. Po në momentin që kjo çështje shkoi në gjykatë, ju ishit informuar apo jo? Po, unë isha informuar që kisha gjyq, me një fjalë, kupton, po kur ka ardhur zbardhja e vendimit këtu, e kupton, mora më dhanë një fotokopje të zbardhjes së vendimit. Edhe po mirë, si mund të lidhemi me ju ne ose me ndonjë nga kulmin familjarët? Tani me mua unë vetëm nga gabina flas me telekart. Dëgjoj, na lini pak emrin, po te regjia, jo në publik. Leksi Ceka. Okej, okay, ma lek kështu. Leksi kush? Ceka. Ceka apo Seka? Ceka, Ceka. Një sekund. Okej. Okay. Po pyesim. Problemi është se këtu nuk zgjidhet dot me fjalë kupton kërkon drejtori, kërkon jurist, këtu nuk funksionon absolutisht as edukimi, as drejtori, as stafi juridik absolutisht as asnjë gjë. Na shtojnë plus burgun, po dhe kështu stres psikologjik. E kuptova. Psikologjike, me vjen një muaj e gjysmë kërkoj kërkesa pafund te drejtori, dua kam. Okej. Okay. Ashtu dhe arsyen. Do ta përcjell shqetësimin tënd, faleminderit.